në emisionin Mirë Mëngjes. Jemi në emisionin Mirë Mëngjes, do të vazhdojmë të jemi deri në orën 9, pse jo edhe 9 e pak. Ashtu si të cilësuam edhe pak më përpara, sot përflasim me për fëmijët, edhe do të themi gëzuar një qershori, gëzuar Endit edhe gëzuar edhe Arlindës. Arlinda është kapitenja ekipit të vetëm të futbollit për vajzën bashkinë e Shkodrës, ekipit The Door, mirë se erdhe. Faleminderit. Ndërsa Endi, është futbollist. Je me futbollar apo jo? Po. Ne kuptojmë pak emocionet që ka Endi, sepse ti jesh në një studio televizive, nuk është shumë e thjesht. Sa për Arlindën e kemi bërë show që se ka qenë edhe herë tjera në radio e në televizor, kështu që është disi më e familiarizuar. Do ta nisja me Arlindën, për ta pyetur më pak pse të pëlqen futbolli, sepse vetëmisht jemi mësu, duke pa vetëm çunat për flit futboll. Më pëlqen, e kam pasur pasion që e vogël dhe kështu kam filluar me përdor topin në shtëpi. Po, ke shkuar ndonjëherë këtu gjona në shtëpi kur ke filluar të përdor topin? Po, të pëlqen, çfarë eksperiencash ke pasur se undi që ti e ke filluar herët futbollin, do të them. Thua edhe vetë që ke filluar që e vogël, ke marr pjesë në gjithë aktivitetet që janë organizuar. Po. Me Dhe i thuash disa nga këto që eksperiencesh ke patur, ku ke qënë, ku ke luajtur? Unë kam shkuar në Norvegji, ty më urmë e pjesë, për të parë Norvegjin, bukurin që ka Norvegjia, por edhe për të luajtur. Ne humbëm, por s'ka rëndësi, këtë herë të shpresojmë të fitojmë, se jemi një ekip më e fortë. Dhe kështu... Jeni stërvitur shumë? Po. Kur keni marrë pjesë atje, keni parë edhe vajzat tjerë që luajnë me ju. Po. Jeni ndjerë edhe ju shumë të kënaqur që keni filluar edhe ju të merreni me futbollin, siç kanë vazhduar të luajnë edhe në Norvegji. Po, shumë e lumtur. Po mirë, më tregu drejt, çfarë thua shoqëve kur ato të ndjekin kur ti luan futboll ose kur vinë edhe kanë dëshirën edhe ato të bëhen futbolliste? A çfarë thua ti? Keni mundësi të vini edhe ju të bëni pjesë e ekipit The Door Albania, sepse është një aktivitet shumë i bukur, futboll është një sport shumë i bukur. Në fund fundit kënaqen për vete. Po. Po mirë, po atyre vajzave që nuk i lehen prindit të bëhen futbolliste. Do të thojë kura jo, mos u dorëzon. Po. Fundit ka një shoqe që i përfaqëson. Po. Endi, më fal. Na fal që t'lami çik mas dorë, pa e filluar me vajzat, se respekt për vajzat. Sa vite ka që i merresh me futboll? Unë kam 5. Pse të pëlqen futbolli? Unë kam qysh 5 vjet që merrem me futbollin me profesor Fatmir Xhani. Pse të pëlqen sporti i futbollit? Ose kur diskuton me shokët, tua më pëlqen për këtë gjë, ose më pëlqen sepse kam parë filan futbollist që të pëlqen. Më pëlqen sepse zhvillohem, argëtohem. Kënaqë që është përveç se zhvillohesh, argëtohesh edhe shëtit apo jo? Po. A, ke parë, ke. Po në Norvegji isha? Jo. Jo. Do të thotë që do shkosh tani, a? Po. Po mirë, me shokët, çfarë bisedon në lidhje me futbollin ose me këto paraqitjen tënde të mirë që ke bërë? Të pyesin shpesh herë ato se si ke arritur të bëhesh pjesë e ekipit The Door? Po. Endi, gjatë gjithë këtyre ndeshjeve që ke luajtur, je ndjerë i vlerësuar edhe ke thënë që unë, sa më shumë që rritem, aq më futbollisti mirë do të bëhem. Po. Ke thënë, ha? Po. Një. Sot është dita e një qershori, besoj që e dini që është dita e fëmijëve. Po. Shpesh ndërkombëtare, e feston gjithë bota. Pritni ndonjë dhuratë? Pritni ndonjë dhuratë apo nuk e di. Ndoshta do të bëj. Ndoshta. Ndoshta. Po ti endi? Për ndonjë dhuratë? Si gjë. Nuk e di. Po mirë. Unë dua nga secili prej jush nga një uri për të gjithë bashkëmoshatarët tuaj, kudo që janë, sepse ka shumë që ju ndjekin. Çfarë do të thoni ju për datën e qershorit, për datën e qershorit? Gëzuar një qershorin. Shpresoj që ta shihni këtë program dhe shpresojmë që edhe vajzat e tjera të hynë në futboll. Po ti Endi? Sa Alina do sa më shumë shoqe në futboll, po ti? Çfarë do t'i urosh?
se mund t'ju rosh për shembull, le të shpresojmë që kasa më shumë këndelorash për ne. Le të shpresojmë që të gjitha ëndrrat që kemi ne të bëhen realitet. Do t'ju uroje shumë dhurata për sot. Çfarë do t'ju uroj ti? Nuk e di çfarë urosh, a? Po mirë, Arlinda, duke qenë se ti disi edhe më e mësuar, ne duam edhe një premtim nga ty. Çfarë na premton ne si televizion, edhe si teleshikues që na ndjekin gjithë qyteti i Shkodrës, që në të ardhmen Arlinda do bëhet apo do bëhet më e mirë? Çfarë na premton? Po, ne fitore ndonjë përmirësim. Po. Do bëhesh futbolliste e madhe? Po. Na e premton, a? Po. Mirë. Le të themi sërish në emisionet e tjera. Edhe janë, ju kujtoj që Arlinda dhe Endi janë përfaqësues të ekipeve The Door Albania, të cilët marrin pjesë në Kupën e Norvegjisë dhe ato të kanë qenë miku. Pra janë dy kompeticione që do të zhvillohen në të ardhmen, pra deri tani akoma nuk janë fituar, por janë do të zhvillohen dhe që ne do t'i transmetojmë në ekranin e televizionit të Zafa. Kujtojmë që Kupën e Norvegjisë ne kemi ndjekur edhe vitin e kaluar, pa të mundësi edhe ta ndiqni pak në filmin 2x45 që ndoqën pak më përpara, një film që u transmetua për herë të parë, por që do të kemi mundësinë të jemi në kontakte të vazhdueshme, edhe gjatë ditëve në vijim dhe projektet në vijim. Do t'ju uroj suksese të dyve. Faleminderit. Edhe do t'ju uroj gëzuar një qershorin. Në fakt, në vend që t'u bënim ne një dhuratë, ju na bë dhuratë në prezencën tuaj sot këtu. Do të kemi mundësi të shihemi prapë. Suksese edhe uroj që të fitoni apo jo. Po. Do të shkëputemi për një sekond sepse kanë radhën të tjerë fëmijë. Loja është puna e fëmijëve. Një këndë lodrash është shumë pak për të gjithë fëmijët e Shkodrës. Loja ndihmon të luftonin bishet tek fëmijët. 30 minuta lojë çdo ditë i shërben ndjekjes e kalorive. Këndi i lodrave fton fëmijët të dalin dhe të luajnë jashtë. Një këndë lojësh bashkon fëmijët me prindërit. Loja e lirë bën të mundur zhvillimin e fëmijëve, duke lehtësuar kreativitetin, individualitetin social e fizik dhe rritjen intelektuale. Ne të gjithë jemi të bindur ta bëjmë këtë ëndër realitet dhe kërkojmë që edhe ju të bëni pjesë e vizionit tonë. Kontributi juaj për një këndë lojrash të ri ju bën edhe ju të ndjeni krenar. Sepse kontributi juaj, qoftë i vogël apo i madh, ne me të do bëjmë ndryshim. Bashkë!